Pjesëmarrësit në konferencën e sotme ishin pro shpalljes park nacional të kësaj zone, një iniciativë kjo që ka mbështetjen jo vetëm të autoriteteve qendrore, por edhe atyre lokale. Madje iniciativën e mbështesin edhe banorët lokal. Faza e parë e valorizimit është kryer për parkun nacional të Sharrit dhe deri në fund të vitit 2019 do të përgatitemi edhe formën ligjore ku duhet të propozojmë në qeverinë e Republikës Maqedonisë duhet të bijet vendimi. Nuk mund të menaxhohet Mali Shar Park Nacional nga një qendër, do të thotë nga Shkupi. E kemi modelin neve nga Republika e Kosovës. Mali Shar menaxhohet nga komunat për rreth, do të thotë ata që janë rrës Mali Shar. Është Prizreni, është Dragashi, është dhe komuna e Shtrpës që kemi fqinje dhe kufizëm. Dhe ne kemi kërkuar ata komuna që janë rrës Mali Shar, ata të menaxhojnë me Mali Shar, dhe ata mbajnë përgjegjësi, dhe ata janë më afër. Organizatorët e konferencës thanë se kanë punuar shumë dhe kanë komunikuar me banorët e fshatrave që gravitojnë në Malin Shar, të cilët mbështesin iniciativën, por kërkojnë më shumë sqarime dhe informata që do të saktësonin se çfarë benefitesh apo detyrimesh kanë pas marrjes së vendimit përfundimtar. Brenda kësaj kohe ne kemi përgatitur, domethënë, disa produkte mediale janë prodhuar 6 spote të shkurtra sensibilizuese për këtë çështje, ndërkohë që kemi realizuar edhe një film dokumentar pikërisht, domethënë, në këtë temë. Shoqata lokale është informuar për këtë iniciativë, dinë të gjithë se duhet Mali Shar të shpallet për park nacional, por ata mungojnë informata konkrete lidhur me zonimin, se ku do të jenë kufit e parkut të ardhshëm kombëtar. Konferenca zhvillohet në kuadër të projektit ngritja e vedijes për shpalljen e Malit Shar për park nacional, financuar nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, e cila zbatohet nga Niras e Danimarkës, Qendra Maqedonase për Bashkëpunim Ndërkombëtar dhe nga Instituti i Administratës Publike.